Qyteti Korçës ka një simbolik të veçantë sa i takon festimeve të ditës së verës, sepse këtu festohen dy ditë vere, njëra në 1 mars dhe tjetra në 14 mars. Në fakt, kjo është një fest pagane dhe nuk ka asnjë lidhje me besimet fetare, por këtu në Korçë, komuniteti ortodoks e feston ditën e verës në datën 1 mars, ndërsa komuniteti musliman e feston në datën 14 mars. Kjo është një fest pagane e cila simbolizon largimin e dimrit dhe ndryshimin e motave, thonë më të motshmit, dhe si e tillë shoqërohet me atmosferë festive në familje dhe lagjet e Korçës, siç është trashëguar brez pas brezi. Në lagjet e vjetra të qytetit pati ndezje zjarresh, pasi flakët simbolizojnë largimin e së keqes. Por këtë vit kjo fest u prit me sreshjeve të shiut dhe temperaturave të ulta, çka minimizoi edhe numrin e zjarreve në qytetin e Korçës. Është një traditë shumë e veçantë për qytetin e Korçës, me ndezjen e zjarrit simbolizon dhe largimin e dimrit. Ju kujton të gjitheve fëmirin dhe dimri largohet dhe ja vlej vendin pranverës së bukur. E ben ka vit për vit, vin, ja, kanë bërë dhe drutë. Pasa jo ka përgjen një zjarin, po këte kanë bërë të matë. Nuk u ka në një regullë strikt që të thua që kjo shumë. Si pas dëshirës e bejnë. Kulaci, ëmbëlsira dhe veroret janë disa prej simboleve kryesore të festës e verës, pa të cilat ardhja e saj nuk ka kuptim. Nënat dhe gjyshet në përfamilje bëjnë kulacin e ëmbël, duke nënkuptuar jetën, gjallimin dhe bollëkun. Ne bëjmë kulaç dhe kur kemi fëmijë bëjmë dhe disa të vogla, në fakt. Kemi dhe vendosjen e veroreve, e cila bëhet thurja e fieve të bardhë dhe të kuqe. Dhe këto si për të dhënë shëndet, vendosen në duar, nuk i kemi haruar asnjëherë. Këto kanë mbetur dhe ne besoj se do t'i japim dhe brezave më poshtë. Korçarët i ruajnë me fanatizëm traditat e festimeve të ditës së verës. Të gjitha simbolikat e kësaj feste dhe ritet e caktuara kryhen çdo vit në çdo familje, duke sjellë gëzim dhe harmoni në pritje të stinës së bukur të verës.